Policia kufitare në Muriçan ndaloi një shtetas 35 vjeç banues në Lezhë pasi nga verifikimet e kryera në dalje të vendit rezultoi se ishte i shpallur në kërkim, pasi ishte dënuar nga gjykata e Tiranës me 4 muaj burgim për veprën penale mashtrimi. Gjithashtu drejtoria vendore e Kufirit dhe Migracionit Shkodër referoi materialet në prokurori, ku filloi procedimin e gjendje të lirë për një shtetas 47 vjeç banues në Rrapsh për veprën penale kontrabanda me madhra që paguhet akcizë, pasi është kapur nga shërbimet e policisë kufitare Bajs duke tentuar të kalonte në mënyrë të paligjshme me automjet në malin e Zi 60 paku duhan të grirë. Ndërkohë, sektori i policisë rrugore referoi materialet në prokurori, ku filloi procedimin e gjendje të lirë për dy shtetas, pasi u kapën duke drejtuar motomjetin pale e drejtimi. Po ashtu komisariati i policisë Shkodër referoi materialet në prokurori ku filloi procedimin e gjendje të lirë për shtetasin 20 vjeçar banues në fshatin Hotiri, pasi e ka kallëzuar një 33 vjeçare se ky shtetas e ka kanosur atë me mesazhe, ndërkohë edhe për një 29 vjeçar banues në fshatin Theth nisi procedimi penal, pasi u konstatua se në pronën e tij ka ndërtuar një objekt me lëndë dryshore pa lejen përkatëse. Gjithashtu policia informon se pas ditën e sejtës në fshatin në Bog të Malësisë së Madhe janë ndjegur 4 objekte me konstrukte druri në pronësi të një 32 vjeçari banues në Shkodër. Policia po punon për identifikimin e kapin autorëve. Gjithashtu referuan materialet në prokurori ku nisi procedimi penal për 32 vjeçarin për veprën penale ndërtimi paligjshëm.